Është identifikuar autori dyshuar i grabitjes së ndodhur mbrëmjen e të hënës në lagjen 13 në qytetin e Durrësit, ku mbeti i plagosur pronari i banesës Recep Terziu. Ai është Astrit Thaçi, 27 vjeç, dhe është shpallur në kërkim nga policia, e cila po punon për kapjen e tij. Ndërkohë janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale makina e autorit, si dhe rrobat që dyshohet se janë përdorur gjatë tentativës së grabitjes. 27 vjeçari dënuar më parë dyshohet se është autor edhe i grabitjes së pikës së kredive pak ditë më parë në Durrës.